Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë se vini në Orën Nacionale. Sonte pranë jush do të jem un Benita Musolli. Dy ditë më parë, kryeministri i Kosovës, përveç që vizitoi kryetarët e komunave veriore, ishte edhe në vend punishtet e shtëpive të reja, që po ndërtohen në lagjën Kroj i Vitakut. Aty, ai takoi disa qytetarë, të cilët e ballafaquan kryeministrin me një pyetje shumë thelbësore. A do të kenë mbështetje dhe siguri nga shteti, qytetarët e Kosovës, nëse vendosin të hapin biznese në veri? Se si ju përgjigj kurti kësaj pyetjeje, na tregon Vullneti. Media, e cila ka qelluar në vizitën e kryeministrit tek Kroi i Vitakut. Por çka ka ndodhur kjo vizita, e qetë shumë në pa mënyrën si përfasore se qysh qeveria është i trajtuar ata banorët. Këto janë ato lagja e Kroi i Vitakut, njëra prej lagjeve më të përfolura në veri, e cila është krejt kohën që përshinë dhe për shpijave, në 20 vitet e fundit ka tentu me maru shpija, për nuk ka mujtë. Ta Shalbin Kurti ka shku ato dhe ka thonë, ka prezentu veten si një person i cili është të rindërtu Krojën e Vitakut. Ama, qysh në sekundat e parë të kësaj video, ju mundi me vrejt një ankesë seriozet e një banori atë. Ajo, e kuqja aja tjetra. Ka shpresë. Kom apliku në tre vena, s'po di qka duhet hala, pësat ma. Na kem apliku në tre vena, dhe iska, s'po di qka duhet hala. Shumë bëllime që kështetar, si që shto është gjendja shumicës tyne. Tashtë, vjen kryeministri, e tashtë është ja, që shme thonë ja, 50 minuta është, qytetarët, një qytetarë me dy qytetarë, në fakt. Nuk e fundendu, nuk e fundendu, si kome ma përrim, nga mua, 75 vjet, bu këthi e shpi të në një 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 tokë. Edhe bu këthi e pak kur far frike. Por para, nga ke pas frike, nga mërë. Kërë që më së qitë qa, qaj të rumë se të kuë qitë, edhe bava kjerë në i Alven, s'pe pishe qojnë e rusit, a? Përfundun këtu dashuria të sanë, e? Edhe vjen një pyetje. Biznesi Mitrovic s'ko t'gashme që më shku me morë për shamë një lokal me qelë të Calazore, së një të Dolcevita, ose dykur. A ko më beshtete për shamë për qeverisë të tunë? Se ishtë da me të me kërba me kërë, këshme vish aje aje që të shkonë, zdo në të mbrojë ty më sanin. Dhe më qytetari pe pyetë saktë. Nëse një qytetarë do me shku me qenë një kafeç të Calazarit, të Zveçane, dikon ku ka Serb, ku janë halosotat është të sinume, a ofronë qeveria Kosovës siguri për mu, një apërgjigjen. Këto regullat e tregut lirë në ekonomi du të me vlejtë këtë rëvëmija. Andaj kemi shumë masa me të cilët i ndihmojmë bizneset që me lindë edhe ku të lindën më rritë. O jo, kriminisë, këpë pës vetë, a... Une, nëse shkoj e marrë lokalin të Calazarit, a më ofronte mu siguri që më së mora të bondat mu më mrej? Me Ministrinë e Financave, Punës dhe Transfereve në Lirënon, edhe në anën tjetër gjithashtu edhe me Ministrinë e Policisë, për shembull, për të arritur të një program, ne japim subvencionet të ndryshme, subvencionojmë kredit investime, mandej e kemi superpunën, subvencionojmë bizneset të cilat eksportojmë, e kështu me radhë. Kafeç, kriminizër për dhëta, e për du me qenë një kafeç të Calazarit, a gudzaj. Unë në pyta vesh për veri, a dhe... Si jam interesu me eksportu kjo për dhëtë, mirë janë vesh një veri, a gudzaj me qenë një të Calazarit. Në është ta diska, së me vend që po pyta më, ka shumë biznesmena një tërvici, e qelëm të Calazarit, e qelëm Zveçanë, e qelëm... Dutë me qenë, ku dutë me qenë e hapa? Në momentin që arrim me morë me qëra, A, kështë taj e kallë në fundë, kështë me ble. Ta s'kam pari e marru dhe shpi, ja, ta me du po plane me ble tokë. Te Calazari, kriminisë. A e qelën, ja. A Lil? Me qëra, a? Që kaqë? Një rast me rues është raportuar në Prizren, në një shkollë filore të kësaj komune, po dyshohet që tekniku i shkollës kishte sulmuar seksualisht një vajzë të vogël që ndjek mësimet në klasën e 4.
Në abort të shkollës ta foli gjyshja e një nxënësit e klasës së vajzës viktim. Ndërko, edhe drejtori i shkollës që ishte asheqare i prejkur nga rasti, tregoj detaje. Edhe sot për raportojmë për një rast mjaftërënd. Jemi në qytetin e Prizrenit. Në një shkollë të këti qyteti dyshohet si një qike mitur, e klasës së 4-të është ngacmuar seksualisht nga punëtori teknik. Në vazhdim do të flasim me drejtorin e kësaj shkollës apo dhe ndonjë një mësimdhënës për të kuptuar më shumë lidhur me rastin. Ake dëgju për një rast për një ngacmim të qikës? Ake dëgju për një rast për një ngacmim të qikës? Po, po, dëgju për një zmiqë. Po, a? E, a dini na i sanë kështu për... Jo, vëjtjari në një për për të klasa kërë, ta? Në klasë me atë qikëna? Po, po, qikëna në klasë. Po, a? Po, qikë, aja, e ka marrë në prejhen, ta i ka thamë për du me të bëma gjie, për qasë, në klasa? Jo, në koridora. Që ka marrë të prejnë, të thonë të edhe të bëma gjithë. Kreas ka të fminë me mund të e... Shonë, përpika. Se na poraportujmë shtu... Ajë përbojnë të rritë, përpëta të mojë shmitë mazë i në bërë. Ajë që të adhonë informatë, nuk i pas ka dhonë cakë. Ka pas një diska tillë, cilën për një herë si shkollë i kemi kryjë gjitha ato procedurat që ka në atakojnë si shkollë. Rasti është në polici, është njoftuar edhe inspekcioni, edhe i SIAS, edhe DHA-ja, edhe policia, kështu që me rastin jam të marrë institucionet. E qështë e kuptut, kështë e identifikoj se jardë një identifikim? Shka. Unë zakonisht vinë rrëth orës 10-18 në punë dhe pas orës parë të mësimit u takova me mësusën në koridor. Isha në duhet koridorit dhe të më takoj mësusën, pas që kishte diçka për me diskutu, e pas që shqesu me hanë që ka tre, më tha si informat, edhe për njëherë kam kërku që atë informat që po ma jebë. Qëfar informat e bishë? Po, më tha një informat që vajza ishte shqetsume. Më dhe në patë një rast që vajza është shqetsume, si pas rasti, dhe më thonë, edhe krejt atë që më thamë, su tja kërkova që ta shkruan në deklaratë me shkrim, si pas informatave që i ka dhonë në zansja, dhe pas taj, përshka këtë ndjesisë së rastit, e tira psikologën e shkollës dhe mësusën e klasës dhe i angazhova që të meren më në detaj, më në imtësina me rastin e vajzës. Në ndodhë me punëtorin teknik? Punëtorin teknik për një herë, në momenti që ka dhënë deklaratën, sepse kam marrë deklaratë edhe në lajë me shkrim, për njerë i kam thënë që deri në informatën e radhës, largohë prej vendit punës. Mi me thënë, nuk ka pas ndo një herë se këtë punëtori, këtu të unë punon rrëth një vitet diqka. Êshtë shpejt që ka ardhë, por nuk ka diqka që kam vrejt herave tjera, ka qenë ka punua, ka punën e vetë me ndirë. A është i moshës i ri, vjetë? Jo, është në 88, sa për i bjenë 30. I liqenka? Po, po. Momendit që e kam kuptu si rast, a që ke që jam di edhe s'kam mund me shtyasë edhe një minutë. Kam vrapu gjatë gjithë ditës me kompletu dosje për me marrë informanta të sakta dhe mos me gabu në hotë. Kemi një përsën të ndaljume, aha. Një personi ndalun. Po? E, policia zbashku me prokurorinë e shtetit ka njësë hetimet dhe rasi po cilësuat si sulëm seksual. Personi është ndalu për 28 orë. Gjitha veprimet janë në kodonim me prokurorinë e shtetit dhe është duke u hetuar nga hetusit. Në fakultetin filozofik po dyshohet për një rast të ryshfetit, ku i përfshirë është vetë dekani i këtij fakulteti, zotri Dashamir Brëdzulli. Brëdzulli po dyshohet që ka pranuar 3.000 euro nga profesori i shkencave politike, Zenon Halili, në mënyrë që ky i fundit të marrë pushim pa pagesë për një vit. Për më shumë detaje, e ndjeki materialin e përgatitur nga Besarta. Se timi ke marrë 3.000 euro për pushim sabatik. A mundem? Kjetë dhe qëtë, unë nuk po di që më fanë. Shava e qesin edhe shkojnë burë të tapë. Ju më nëzërët nga petë kë njërzisë.
një skandal i madh ka shpërthyer në Universitetin e Prishtinës. Dy kandidat për dekan duket se janë përfshirë në një lojë të pakompromis për pushtet. Dekani aktual Dashamir Bërzulli dhe kandidati për dekan Zenon Halili. Një email që Halili, profesor në Fakultetin e Shkencave Politike, kishte dërguar te kolegët profesor tashmë ka marrë dhënë. Përshëndetje dekan Bërzulli, uroj t'jeni mirë. Në takimin e fundit më 25 janar u dakorduam ta bëjmë garën korrekt, por ju nuk po punoni me ndershmëri. Unë ju kam treguar, Dorajetit dhe Ademit, se timi ke marrë 3.000 euro për pushim sabatik në vitin 2022. Ju më nxërët nga petku i njerëzis. Deri në këtë moment të din 7 persona, së do t'a bëj publike. Provat i kam t'ingjizuara, edhe kur t'i kam dhënë dekanat, edhe krejt bisedën 2 oshë më 25 janar në Sënder. Nga minuta 49 takimit t'i folë për me i këthy gjerat bikën 0, se nuk jetë aku me mua me 3 janar, se është dosht me i gjithë parët me i këthy. Nuk e kam besuar se jeni i tillë. Jam përpjekur të truaj, por ma bëret pamundur. Sot do të të shkruaj email për gjithë stafin akademik të universitetit. T'fala sot, jam e vëllezrit nga Amerika që kanë ardhur të më vizitojnë, por ne shihemi së shpejti. Ne provuam që të flasim tash e disa ditë me zotin Halili, por ai nuk ka qenë i qasshëm. Ndërkohë profesor Dashamir Bërzulli zakonisht fjalë shumë se çeli që se çeli gojin për rastin. A mundem me bisedu zoti dekan? A mund është majat pak të një verzion të andin? A mund të me marrë një përgjigje do t'i verzuvi për juve? A mund të? Pse po me ndoni që kuja u bënë që të vetëm? Ose pse po me ndoni që do t'i Halili është të e bëkët që ka po dyshoni? A mundem t'u t'na? Në komend, është këshillë t'etikës. Nuk du të karohen për media. Ajo që na befasoj është se përkundër që skandali duke t'jetë mjaft me rrugës nuk ka pasur ndonjë reagim nga ana e Orkas, që drejtohet nga Ron Gjinovsi. Ne e pytëm Gjinovsin për këtë qështje, e i cilin a i tha këto fjallë. Nëse jeni ndjeni përqitras një ofrimi të rrushfetit të zotit Zenon Halilit, Dashamir Bërzullit? Aba, jo, veç ato e-maila që a i kom pa, që i kini pa, dhe jo, s'kam i te për që ato u matje. Po, a kështë mujtë me marëm a bun tani një pronencim për jush që shi i vlerësoni, shto a kumëza? Êshtë qështje që për pijen ato u marë, me talin ato fokusu se dhe jam vjezi studentore. Mhm. Që kjo është? S'kam DNI përves nuk përdi, asë i kom pa dhe qato në TikTok, qato e-maila, qato sene, po nuk përdi sene të besushme të kushë që ka foli. Një dini që këta në UPE e në kejtë katastrofë. Sa i po do që ka dhe e ka një video, një ngjizim të bisedës? Po mi e dhe qëtë, me nuk përdi që më fa. Shala e qesin e shkojnë burë këtë tamtë. Pse një qështë i ka që rëndë po trajtojt me ka që ishtje? Gjitë këso ajtës po i vjen as pak e rajni. Një kompleks banesor i papar deri më tani në Kosovë po ndërtohet në Prizren. Kompleksi Park Hill Residence me një koncept prej hoteli me 5 yje ju ofron një jetë luksoze. Diçni në vazhdim. Espresso apo ekspreso, me rëndësi pa vin kafe. Pa vin
pim kafe, aron dashurie. Deodoranti për Rodalco, haro djersitjen, përqafo jetën. Kretë që ka duhet njëtë është dashuria, edhe një espresso e mirë. Apo edhe espresso? Espresso apo espresso? Me rëndësi, pa vin kafe. Pa vin kafe, aron dashurije. Rio Mare Tuna në Vaju Liri. Aqë butë sa që mund të merni me shkopim buke ose shkopim për ngrënje, e shishme me makarona, në pizza dhe me pesto. Po, makarona, tuna, pesto dhe mozzarella, të ushqyrit mirë dhe stilin italian, është e lehtë me tuna Rio Mare. Vetëm tuna dhe vaj mëj miri u lirit. Rio Mare, shije vërtet italiane. Bastreu nga fshati Xhërxhe komunës së Rahovecit është në hall tash e sako me dy shok të ti, që nuk ja kishin kthyer borxhin prej 45.000 eurove. E këtë dert, aja kishtë të treguar policit Tush Gjini, i cilin donë se punonjës në organin e rendit, u përfshi në këtë rast duke thyer vet ligjin. Kjo përfshirje e Tush Gjini të kishtë shkaktuar Bastriut edhe më shumë të lashe dhe shqetësime emocionale, për më shumë e ndjekim rrëfimin e ti. Dje Nacionale ka raportuar për një rast të sulmit seksual që ka ndodhur në një shkollë të Prizrenit nga punëtori teknik nda një nxënëse të mitur. Fillimisht le ta ndjekim pak storin e kolegës Besar Tahoti. Momenti që e kam kuptuar si rast, aq keq jam ditë. Po çfarë ke diçka? Po ta morën prej atë ka thënë po duhet bëma magji. Rasti po cilësohet si sulm seksual. E sot Nacionali ka mësuar detaje të reja për rastin nga kërkesa e prokurorisë për caktimin e paraburgimit. Sipas dosjes që ka siguruar Nacionale, pastruesi e ka puthur në qafë e faqen nxënësen pa dëshirën e saj. Kështu nga provat e lartësekura rezulton se i pandehuri KK me datë 3.04.2024, rreth orës 7.20, në shkollën fillore Abdul Frashë në Prizren, prek për qëllime seksuale viktimin e mitur nga Prizreni, e moshës 10 vjeçare. I njëjti e shfrytëzon momentin e volitshëm dhe e puth viktimin në të dy faqet, si dhe në qafën e saj. Por, i dyshuari i ka muhuar akuzat, a i ka thënë se kamera do të dëshmojnë që nuk i ka kryer këto veprime. I pandehuri KK deklaroi se ka kuptuar kërkesën e prokurorisë, mbështet deklarimet e mbrojtësit të tij dhe shtoi se dje jam njoftuar nga drejtori i shkollës për një deklaratë, krejt ndryshe të dëmtuarës, nga ajo që u tha sot në këtë seancë. Unë theksoj se atë vajzë vetëm e kam dëmuar dhe nuk i kam bërë asgjë. Për të gjitha këto pretendime janë kamerat e shkollës. Kërkoj nga gjykata që për hir se kam një vajzë të vogël, të mos më caktoj masën e paraburgimit. Për të kuptuar detajet e tjera për këtë ngjarje do të flasim me avokatin Emira Gavazaj Gashi, e cila përfaqëson punëtorin teknik. Rasti është iniciuar nga policia rajonore në Prizren, referuar si sulm seksual. Më datën 3.04.2024, pra pretendohet që ka ndodhur një rast të sulmi seksual në shkollën Abdul Frashëri në Prizren. Më datën 4.04.2024, pra në ditën e djeshme, vetëm është mbajtur seancat dëgjimore në gjykatën themelore në Prizren. Kërkesa pra kishte përjashtuar prokuroria themelore në Prizren për caktuar masën e paraburgimit. Dhe realisht tani më kemi vetëm një akt vendim, ndaj se cilit është caktuar pra masa e paraburgimit në pozgjatje prej një muaje. Por një gjë mund ta them me bindje të plotë, me këtë se çfarë kemi në duart tona, me këto shkresa dhe me këtë analizë të rastit që i kemi bërë, ne do të jemi të bindur që gjatë shqyrtimeve gjyqësore do të argumentojmë papajsinë e klientit tonë. Me asnjë provë pra nuk kemi bindje të plotë apo dyshim të bazuar se i njëjti të ketë kryer këtë vepër penale. Ne kemi siguru dokumentat, zonja avokate, dhe kemi pa që në këtë rast i dyshuari e ka mohu. Në realitet po, gjithsesi e ka mohu dhe pas konsultës që e kam pas, pra asnjësi nuk është dhe nuk ka asnjë pikë tendencë që të shkojmë rreth pranimit të fajësisë apo të negocimit për pranimin e fajësisë, sepse është mëse i bindur në veten e tij, por tani më aden të bindur si mbrojtës që nuk ka të bëjë fare me këtë rast dhe asnjësi me një vepër të tillë, pra të sulmit seksual, ku tepër më tepër si elementi i kësaj figurës së veprës penale do duhet të jetë qëllimi i veprimeve për të inkriminuar si e tillë kjo vepër penale. Gjithashtu i pandehuri me iniciale KK është thirr, edhe unë e pash që ka deklaru se është i pafajshëm edhe se kjo do të vërtetohet kur do të shihen edhe kamerat. A keni arrit ju si përfaqësuesi i tyre i tij në këtë rast
me i pa kamerat e sigurisë. Është e vërtet, sepse ne kemi informuar nga biseda që kam pas me klientin tem që në ambientet e shkollës Abdil Proshrit ekzistojnë edhe kamerat e sigurisë, pra në të cilën kanë mundur të verifikohen të gjitha lëvizjet apo edhe mundësisht kryerja e kësaj vepre penale të cilën pretendojmë që nuk e ka kryer. Ne më datën e sotme vetëm e si avokat mbrojtës i kemi drejtuar kërkesën prokurorisë shtetit që të merren sa më parë datë që nga kjo ditë, nga ky moment pra që do ta pranojnë këtë parashtres të sigurohen kamerat e sigurisë, sepse vetëm në atë mënyrë do të kemi një mundësi të pasqyrimit më të qartë të kësaj çështje. Gjithsesi është për të ardhur keq që deri më tani prej datës 3 nuk janë siguruar këto prova. Patjetër që do të apelojmë vendimin në vendimin e gjykatës themelore në Prizren, do t'i drejtohemi gjykatës së apelit, meqense konsiderojmë se kushtet e caktimit të paraburgimit absolutisht nuk janë përmbushur dhe si një vendim i tillë nuk do të mund të qëndrojë. I dyshuarit do të qëndrojnë për 30 ditë në paraburgim, pasi gjykata e ka aprovuar kërkesën e prokurorisë. Nacionale kove të fundit ka raportuar për 10 raste të ngasmimeve e sulmeve seksuale që ka ndodhur në përshkollat e Kosovës. Para pak javësh u publikua raporti botëror i lumturisë për këtë vit, ku vendin e parë me qytetarët më të lumtur në botë e mban shteti i Finlandës, të dytin Danimarka e të tretin Islanda. Ndërsa Kosova në këtë raport radhitet në vendin 29 në botë, duke pozicionuar veten si vendi më i lumtur në rajonin e Ballkanit. Po çka e bën kosovarët të lumtur? Gazetarja Nacionales Beatrisa na e sjell përgjigjet e vetë qytetarëve. Me lumëtër, jo, dhe që është ju e tri bodë, edhe familjen është të mirë, edhe kujshit qëre tonë, për të mirë, ku ka ma leze. E këna hikë zullëm qarën për i shpine, e ta është të natë mirat, ku ka më shkujtja, shkujtja të zotë. Arsyja me më dhe është, me ngua nonën edhe bodën. E venin e tretë, e nëzërë kujshia, venin e këpatër, e nëzërë shkolla, venin e pesë, e nëzërë shtjeti. Ja, s'muna më konë gjithmonë i lumë të nëse, pse, apo të këtë tregoj pse. Aj, bobën e ku posë pleshnorë, ku shumë i mërqëm edhe, unë e pekon ka lajt ashtë në full edhe ka pak do për jam alë të rësofë. Pse kemi vdekë, ja, tu niku, tu doja, tu vlove, të familja, e ato asyve të allohet janë. Ja, po me lumë të në okohën, kërë më ka lehë një i dhejtë. Dhe të fëmi kene? Dhe ti, kur ka le, ma ka pru mjekja të dera, e këmë qirë, që atë e këmë ditë që e këmë posë një farë, një farë gëzimi shumë madhe. Pleshni e mirë, stabile, faza me lëmëtër e jetës është trinia, shkolla mesme, fakulteti. Është ardhe, lëmëtëria me madhe, ka qëndë ardhja e fëmive në jetë, aje në ka bërë shumë të lumë të. Po, qështja politike, pavarësia Kosovës ka qenë një moment shumë i lumë të. Bashkëshërësia dhe vendi i punës janë dhe faktorët që bënë njëri më të lumë të. Paraja nuk bënë të lumë të, paraja të ndihma lumë të. Ne jemi popull i mrekullushëm të temë. Mirë po, fati sërik ndikoj shumë që përjetojmë shumë kriza. Përse që unë befasohëm nga një arqysh kemi bjetu. Faktikisht, që anë ka bërë armiku jo në shëkullor, është mrekulli i qysh jemi sëtë. Kërë ki disponimin, kërë ki harin, kërë ki vullnetin, kërë ki dëshirin. Je i hareshëm, je i pranushëm shëqëri, pëse pasim? A i kene jo? Po, mëre, gjithere, i disponuar. Momentalisht, a jene i lumëtur? Po, shumë. Unë për veti me këjtë familjën e mi, edhe gjithë konë ku shkoj, e para qështë lumëturin, disponimin, harmonin. Jemi të lumëtur se kalujem që 42 vjetë së bashku, kemi një familje të mirë, kemi dy dje me tri vojza, gjithë janë me shëndet mirë, kanë kriju familje. Ka qenë një befasi për ditën e martesës. Një të nditu në e këmë kryu patent shoferin për vozitje. E ka qenë i befasi atje kanë kënuë
nu atë nosën kur kanë shku me morë, kanë thonë se karon për vim, se unë e kumë punu në arsim 40 vjetë, edhe thënë karon për vim, thëtë jenë një ha dhe jam e thëtë jela, sët e kanon thëtë për vimin matë morë, e kanon për vimin për paten shofer. E juve kur ju thënë që se kanon paten shoferin, a i besë? Po, vajzat, që shë kanë zakonin miknu atë kongë, se kemi dit në asë që ka hikën për vim, po... Po, dhe se ka ditë, pak u vanuën në atë kohën e caktume si dojshin me i prit vlaznit marë kërët me marë mu. Ta naj pak u bënën marak musë rrugës në ndeshja, diçka, ta në kure murën veshke në t'lumë të shumë. Po, mirë kemi kalu, mirë ka shku puna, te i këto jemi shumë t'lumë të shumë. Inshallah dhe zëtë e te në fundin e jetës jemi t'lumë të shumë. Po për juve? Po për mua ka qenë, që me thonë, pak e njohër familja, se këte drejtë për drejtës se këmë njohët. Po unë këmë punu në fratin e saj si mësus, në vite 75-76, edhe i këmë planë si më motrës të shoqës, edhe këmë bujtë në familja aty, po se kemi pasi dinë që do të kemi ndo një martes me zveti. Prej vitit 80, dhe vitit 89, ishin ndodhën demonstratat, edhe kishin pa lajmërua se më kanë vrarë në protestat dikun, edhe nona e shoqës njën këtë rast, thot nëse është e vërtit, thot që kanë do ndo një fatkeshti për burin e soj, thot kjo thot nonën nuk do të shkoj kërkun mo, asë jam interesum për asë kënë tjetër për posë për ato, edhe kështu ka thonë. Në kanë shumë e vendës, në veç për këta se heqë. Ka qenë një moment që kam qenë burg për një qështje të ushtrisë, një 5 muaj ditë kom ne, që ato kanë qenë ndarje tona që kanë qenë, eksistuam në viteve 43. Se në vitin 90 ne kemi punu pas një cent në shkolla, kemi punu pa pare fare, pra ndaj ka pas nevoj, kemi pas mita tërë në shkollë, edhe u duhte me i fornizumë me tekste, me simurë, me veshmbotje, me sene, ne punojshëm në shkollë pas një cent. Vitin e parë që na plëtsun të mon një farkërkese, ishë 20 morka, në mujtë. Ta në i bon 40, u bon 80, dikur një qenë edhe bërë ma mirë. Gjoni dhe të ri që jenë të lumëtën, lumëtëria neve në ka lonë, ta ka do la fatin shdo mënyrë. Ko për mire për pleshet, s'ka lumëtëri. Pse, kër i në ka një ria, i në ka një lumëtër? Shumë. Për të farë arsivje mas shumë ti? Shdo aspektin, shdo aspektin shdo lumëtëri. Edhe tash, jam po, mosha për bëndë vetën, edhe lumëtëria ka dalë prej vendit ditës. Por që nësim ka dalë 7 që i përpara, mosha, 70 që, mu aty e këmë njësë më ratë e poshtë. Pa lumët në që konsent që zbëndë sëtë këtu, që këtë dush, kur dhe shpi dhe shpisë, pishmon një që delë, mësë me dalë pishmon, që të përshëta, edhe lindin ato të gjithë. Apo thonë, fakti që jenë Kosovë dhe bënë ty të palumë tërë? Ja, Kosovë, në burë nësë jemë Kosovë shumë. Kosovë, po kërë shumë, që po së plazë dhe jenë shumë dhe shumë faktorë jenë që zbehet aja lumëtëria, zbehet me gjitha në të mënyrë zbehet. Po ta shvesh për thëmë 50 vjetë jemë me ta. Me gruna? Me gruna, që 50 vjetë. 50 vjetë. Për 50 vjetë njerë e merë një kërë 200.000 euro, 300.000 mas dhe 10 e ndrën. Unë e me qëto 50 i bona, s'ka u qëto, i qështu. As ma merë menja me ndru, kërë qatë aeroplan me posë, s'ma merë menja. Kërë që 50 vjetë me të i bona, e që kemë s'me konë, ka mojtë njetë që kemë, e se në kësha shku mati. Pse në qëka ju ka ndimu mas shumë për? Po shdëshë, shdëm ka përkrojë gjithë kënë e kënë përkrojë, dhe dhe mënyrë. Po ma qëtë nërmen 4.000 për dhe të këmë dhonë. Ami dhe a valim në lirit. Shumë i lumë të një. Apo? Po sigurisht, këmë familje, këmë grunë, këmë thmin. Këmë vazhme të shukët, të zakat kushëllit. Dalë vrapoj, shper. Po përbes ku kanë linë thmija, si do më është thmija e parë. Atërën e këmë linë vetër më të lumë tërë. Edhe një fazë këmë një të lumëtur, kërë i nga këthy nga Macedonia, edhe i nga i Kosovën e Lirë. Të dy rrasë e perfekte. Që i bonin mëndë? Më gëmë.
Për të gjithë ju që planifikoni të udhëtoni këtë ditë lirë e mirë, na lejoni të ju njoftojmë se Ryanair ka sjellur revolucionin e çmimeve të ulta në Shqipëri, duke ofruar kështu 17 destinacione të reja për në dhe nga Tirana. Nxitoni dhe rezervoni vendet tuaja. Në emisionin e tij të fundit, Burim Pacolli kishte të ftuar repartistin Elinellin. Përgjatë këtij emisioni, Elinelli ka folur se andjetin e vlerësuar dhe se andihet që i merë merita që i takojnë. Madje për të shprehur, përdori edhe gjuhë eksplicite. Endjekim. A njëhësh i nënvlerësum, a njëhësh që nuk i merë lullet e meritume prej njerëzve, prej komunitetit hip-hopit, prej njerëzve që janë moti pjesë e kulturës? One respekt e njëva, spetam e zotë ma p***ri su man. A jo, a? A se ki kështo nejvar atë egon artistike? Une egon artistike e kom vesh për vesh me veti o vlo. Po pëtën se unë fundit e bëj moni mirë për veti. Qa menon mileti, let menon mileti. Me atë unë i kom gjeti, o pëti gjush arun gjithë shit. Ok, unë e kom një tre për ty, Albion, a pritën që aty në qele që aderë? Qërën djathë, apo shetë diska që aty mi tavolin? Unë realisht, jom një që asniherë nuk i ke marrë... E në bune sentimental. Nuk i ke marrë lullet e meritume. Personalisht, unë bëgëm qefë si hip-hopet, si fan, si muzikës tone, jo burimi si gazetar, me t'jep lullet. Albion, a më nësh... Një drejtu se se kom organizu bashkë mirë, po qëto jenë lullet cilët unë e kum pot nevojshme me t'jep edhe që jom një që qërë underrated të bo një varë, e ke po ka njerë të thonë shumë underrated për dikën, bot overrated. Po, tani, tu e përmen shumë, po gjithësëse, e po tani varë, qërë njerë që shpo dohën, s'po t'im përshjenu e njerë shpre. S'po du, abdin, s'po du me prish. E ki edhe një letër, që aty. Masëm, kërë. Sot është 6 marë si njerës. Gëzuar festa e mësuesit. Ju nderojmë juve që vazhdimisht ushqeni lulzimin e dijes. Gëzuar 7 marë. Faleminderit shumë. A vetëm, kom llogarit një vrej. Super, super gest edhe vlerësoj. Une tash se tinglova pak harsh që thash nuk më intereson. Po nuk më vyn aprovimi. Nuk luftoj për këto. Po kur ndodhe dhe është buron prej zamrës, Më bën muni më borgj. Se një kësi rosti e kom është ja kalon emrin Elinell Hasoni djolit. Elinell Hasoni ekziston edhe e ka ditë lindje me 18 prill. Do me thonë një fan si jote ja kalon djolit. Po s'po du mi thonë fan se nejse dhe po s'po di shush mi thonë. Edhe kur ndodh një qasi mua abetit tani ti e një varë borët për gjësis që vjen me emrin tonë. Okay. Ajo është i ledhë për jetë me ty. Vesh nëse, nëse flopi keqë edhe shkon e ndrona i në komunë. A shqicore, kur ti bën do vjatë. E bën, qa pedi, liljatja në i sajnë. Liljatja e pacolli. Jo, e vlerësoj shumë. Edhe është interesant se momentin kur ki dyshime a me bo, a mos me bo, është zdia beson ti në shaja. Në shaja që të vinë, vinë, bro. Mu më ka ndodhë personalisht. Soher që jëmë down, si qdo njëri që o down, vjena njëri për kërka ishit buru, lo, me fmija, nëjse, të thot një fjallë miradije, edhe ta hekë si me doro. Ky ishte tër materiali që kishë përgaditur për ju shikues të nderuar. Për të gjithë të tjere që nuk mund të na përcjellni në këtë ko, mos harani të na gjeni në kanale nacionales në YouTube, dhe për të gjitha video raportime tjera në faqen tonë nacionale videos në Facebook. Miru pafshim nesër mbrëma.